Pra të nderuar, vazhdojnë që ndroni me emisionin e pas mëngjesit në transmitim të drejt për drejt këtu në televizionin Koha. Në vazhdim u fokusuam tek rubrika i tëftuarit për ditën e sotme. Për ditën e sotme kemi tëftuar profesor Bekim Ramadanin, i cili është pedagog, muzikolog, botues dhe kritik muzikor. Arsyeja që ne kemi ftuar në emision janë aktivitetet e tij të ngjeshura në sferën e pedagogjisë, në sferën krijuese, sferën botuese dhe publicistike. Profesor Bekim Ramadani është i lindur në Tetov, ku ka mbaruar shkollën fillore dhe të mesme dhe ka diplomuar në Universitetin Shtetëror të Tetovës për muzikë, ndërka që studimet postdiplomike i ka ndjekur në Fakultetin e Muzikës në Universitetin e Arteve në Tiranë. Ai ka punuar si mësimdhënës në Gjimnazin Zeflush Marku të Shkupit, më pas në Gjimnazin AAB, në, faktikisht në Universitetin, falni AAB në Prishtinë, kurse tash është profesor në Gjimnazin Kiril Pejqinovic të Tetovës. Është i angazhuar gjithashtu edhe në Fakultetin e Muzikës në UŠT si ligjërues me part-time. Deri më tani, profesori ka botuar 5 përmbledhje me këngë korale, këngë të zgjedhura korale, Asgjë nga balta e fjalëve, Ku shkëndon, keq s'mendon, Nga kënga në këngë, Dëgjo këngën dhe haro brengën, dhe vepra mese dhe mendime të arta për artin dhe muzikën, Fjalë pa këngë, dy përkësime, Metodika e mësimit të muzikës nga Pavel Rojko dhe Për të bukurën muzikore nga Eduard Hanslik. Bekim Ramadani është doktorant në Institutin e Folklorit Marko Cepenkov në Shkup. Është privilegj dhe kënaqësi që pikrisht personin kompetent, pra profesor Bekim Ramadanin, të kemi sot të ftuar në emisionin tonë. Përshëndetje profesor, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se jeta. Fillimisht, profesor, çfarë do të thotë për ju të merrni pjesë në një emitim televiziv, ku do t'i tregoni të gjitha aktivitetet e juaja, kurorëzimin e punës tuaj dhe gjitha sukseset do i ndani me opinionin? Pra, fillimisht, një falenderim për ftesën, për respektin e televizionit Koha, këti institucioni të rëndësishëm mediatik për këtë nënqjell për këtë zonë geografike, një institucion që gjatë gjithë viteve ka punuar me shumë përkushtim, me shumë seriozitet në mbulimin dhe ndjekjen e të gjitha aktiviteteve, risive, ndodhive, ngjarjeve, zhvillimeve në këtë zonë geografike, por jo vetëm kaq, edhe më gjërë, ndërsa për pyetjen tjetër se sa, çfarë do të thotë të jesh pjesëmarrës në një emision debativ, në një emision televiziv, natyrisht që për mua është një kënaqësi, është një privilegj, është një satisfaksion, por në të njëjtën kohë është edhe një përgjegjësi, sepse ndodhesh në një shtëpi mediatike, ndodhesh para një publiku më të gjerë, para një opinioni dhe nuk je në rrugë, nuk je në mal, nuk je në çajtore ku mund të flasësh, të bërtasësh, të thuash gjithçka. Të thuash fraza qejfbërëse, të flasësh për ëndra të paralizueshme, për ide të paralizueshme, të flasish për, themi, pralla mesjetare, etjere, etjere, por je pjesëmarrës në një vend ku duhet flasish me shumë përgjegjësi, sepse para te ke shikues dhe ke vështrues që të përcjellin me shumë seriozitet, me shumë përkushtim, njerëz të cilët janë të lezueshëm, janë të përgatitur, njerëz të cilët edhe janë të mirë informuar për sferën e caktuar, për problemet e caktuara, për të cilat edhe ti flet. Po, ndërkaq kur jemi këtu tek emisionet, profesor, sa mendoni që diskutimi për çështje të ndryshme edukative, politike, arsimore, shoqërore ndikon në vendisimin e opinionit apo qytetarëve? Po, televizioni si një televizori, mendoj si një aparat elektronik që tashmë ndodhet në të gjitha shtëpitë tona, luan një rol të rëndësishëm në informimin e të gjithve, pra të gjithë antarët e familjes me dashje, me vedia, po pa vedia, të përcjellin emisionet të cilat plasohen gjatë gjithë ditës dhe natyrisht institucionet mediatike kanë për detyrë që të bëjnë plasimin e informatave dhe të gjithë atyre të dhënave që kanë vlerë, pra informatat ne mund t'i marrim sot edhe përmes aparateve tjera elektronike, si që janë kompjuteri personal, si që është laptopi, si që janë smartphone-ët, celularët e tjere tjerë, por dallimi është se në institucionet mediatike punojnë njerëz të profilizuar, punojnë gazetarë, redaktorë, të cilët bëjnë grumbullimin, bëjnë sistemimin, bëjnë përzgjedhjen e atyre materialeve, informatave, të dhënave që në fakt do t'i dedikohen publikut dhe në një farë forme do të bëjnë kultivimin, ngritjen e asaj vedije kolektive,
Dhe në fakt, qëllimi i fundit është që të sjellë një rend dhe një rregull, një qytetërim të vërtetë. Po, profesor, përmendët qytetërimin, sa jemi larkë ne nga kjo shkallë e zhvillimit, ne si banorë të kësaj pjese gjeografike, këtyre vendeve gjeografike? Me keqardhje duhet them që ne të gjithë kemi ngecur në të gjitha pikpamjet, pra edhe në kuptimin ekonomik, edhe në sferën e kulturës materiale dhe shpirtërore, edhe në sferën arsimore, edhe në kuptimin e përgjegjësisë kolektive. Ne po merrim kryesisht me shërbime dhe jetojmë si shërbetor, sepse kemi ngecur në kuptimin ekonomik, themi, nuk ka prodhimtari, ndërka që prodhimtaria paraqet shtyllën kryesore të zhvillimit ekonomik. Në anën tjetër, kur flasim për kulturën materiale dhe shpirtërore, dhe vedisimin kolektiv, kemi ngecur gjithashtu, sepse ne jemi në gjendje që të rëzojmë një kështjel, të rëzojmë një kala, të rëzojmë një xhami të vjetër, të rëzojmë një objekt me vlerat të jashtëzakonshme etnografike, të rëzojmë një vlerë të jashtëzakonshme dhe mbi thembelet e së cilës do të ndërtojmë diçka të pavlerë, do të ndërtojmë një kiç, diçka që e rrezikon edhe historinë tonë. Kur themi në kuptimin arsimor, gjithashtu kemi ngecur në të gjitha drejtimet, kemi ngecur edhe në kuptimin e ruajtjes adeteve, traditave, zakoneve, kemi ngecur në kuptimin e muzikës. Deri vonë muzika krijohej për veshin dhe i adresohej veshit. Në fakt, sot krijuesit krijojnë muzikë për të parë, pra një muzikë që i dedikohet vetëm syrit. Dhe kjo paraqet një devim, jo vetëm artistik, jo vetëm estetik, jo vetëm devim sociologjik, por edhe një degradim biologjik. Po, po. Profesor, përmendët fjalët devijim dhe degradim, me qëras më kujtua edhe një shkrimi juaj, që keni botuar para ca kohësh në një portal ku flisni për dezorientimin, demoralizimin, dehumanizimin. Ndërkaq po citoj paragrafin e fundit, dekontaminimi dauleve dekurajuese, që defilojnë në për despotatin e demobilizuar, që është mëse i nevojshëm, sepse në të kundërtën do të rritet disniveli, displazia dhe dispariteti. Nuk duhet ndaluar në diatrib, drejtuar defeksionit damkues, dalgëzues dhe depërtues. Dingdongu diatonik i shoqëruar me darabuk, që dëgjohet si desert në dark, përse të dizajnohet vetëm për demol, cëmol apo esdur, dhe mundet edhe në disdur. Dishifrimi e këti destinimi mund të bëhet vetëm përmes distancimit nga divergjenca doktrinore të doktorantave të pa diplomuar, që drejtohen nga direktivat e deliriantëve të dekompozuar. Andaj këtë deklamim e distribuoj për të blokuar detatizimin dalësh dhe dalavergjive daltonist, që deponojnë denoncime denaturaliste, të cilat më së shumë të dëmtojnë artistin, atë që dëshiron të demaskoj dezintegrimin, dezorientimin, deziluzionizmin, dezorganizimin, destabilizimin dhe dehumanizimin. Despotizmi mund të degradoj edhe të demoralizoj artistin, por nuk mund të devijoj dhe të deformoj artin, këtë diamant diakritik, dialektik dhe dinamik. Profesor, përse gjithë këto dëja? Pra, një shkrim të cilin unë e kryova para disa ditësh, një shkrim që ishte si rezultati një mlefi nga një shkrim tjetër të dikuj që në një farforme sulmonte artin dhe artistët, tash me dashë ose pa dashë, dhe unë fillova me njërë të i përgjigjem dhe thashtë të titulloj të themë o debil, o der, o dreq, po më duk shumë e ashpar, dhe thash, do të shkryp përsëri në kuptimin artistik, po do të t'i përmbahem dëjave. Dhe kështu njësi denoncimi në disdur, pra një shkrim të cilin, t'i cili është rezultat i një zhgënjimi i mlefit, po jo vetëm imi të gjithë artistëve, sepse artistët nuk janë në gjenje që të marim pushën e dalin të luftojnë, nuk janë nga ata që dalin rrugë, në shenjë proteste të vetë digjen, nuk janë asë nga ata të cilët do të bëjnë rezistencë, themi në kuptimin fizik. Artistët
mlefin, zhgënjimin e tyre paraqesin përmes mjeteve artistike. Pra, ata për pozitën e palakmush pamerituar në shoqëri për të gjitha ato padrejtësi dhe ato devijime, ato neglizhenca që bëhen nga institucione përkatëse, ata e paraqesin përmes artit të tyre, përmes vargut poetik, përmes shkrimeve eseistike, përmes notave muzikore, përmes mimikës, përmes gestikulacionit, përmes interpretimit skenik, po jo, pse them jo edhe përmes heshtjes së zhurmshme. Sa e bukur kjo fjalia e fundit, profesor, mund të ketë në muzikë interpretim përmes heshtjes? Gjatë gjithë historisë, artistët janë munduar që të përdorin mjete dhe forma të reja të shprehjes artistike. Kështu ka ndodhur edhe më intenzivisht gjatë shekullit 20 dhe unë po përmendi për shembull në muzikë një kompozitor amerikan John Cage, i cili ka shkruar një vepër që ka titulluar 4 minuta e 33 sekonda. Një vepër shumë interesante. Çka ndodh? Pra, interpretuesi ulet pranë pianos dhe për 4 minuta e 33 sekonda ai nuk bën asgjë, nuk luan asnjë notë. Dhe 4 minuta e 33 sekonda ai dëgjon heshtjen e publikut. Në fakt çka dëgjon? Ai dëgjon frymarrjet e publikut, dëgjon tiktaket e zemrave të tyre, të cilat në një farë forme formojnë një muzikë shumë specifike, shumë atipike. Por, besoj që John Cage përmes kësaj vepre donë të që kundërpërgjigjet të gjithë atyreve që kryojnë vepra të pavlera dhe thot që edhe një vepër, më mirë një vepër e kryuar në heshtje, se sa një me miliona e miliona vepra të tjera të zhurmshme që nuk kanë dhe nuk plosen asnjë kriter etik dhe estetik. Po, mirë, po cilët janë ato kritere, profesor, që përcaktojnë vlerën estetike, do thoja, të një vepre? Kjo është një pyetje shumë e vështirë dhe shumë kompleks. Unë pikërisht në këtë librin e fundit për të bukurën muzikore, të cilin e kam përkthyer nga gjermanishtë dhe është një nga librat e fundit që vjen dhe që i dedikohet lexuesit shqiptar, është një libër që shtjellon pikërisht këtë temë që thua kriteret estetike për të bukurën muzikore quhet libri. Kush është autori i këtij libri? Vërejt që është një njeri shumë i përgatitur. Mund të thoni shkurtimisht kush është ky autor? Autori është një gjeni nga Çekia, i cili ka mbaruar themi fakultetin juridik dhe është shumë e çuditshme se si një jurist i diplomuar trajton çështje shumë komplekse artistike, po një njerëz që gjatë gjithë jetës është përgatitur edhe me edukatën muzikore, një njerëz që ka përfunduar juridikun, një njerëz që ka kryer edhe studimet e filozofisë dhe një njerëz që gjatë gjithë kohës, pra shekullit 19, gjatë kohës kur ai ka jetuar në kryeqytetin e Austrisë, ai ka qenë shumë aktiv me paraqitjet e tij kritike nëpër gazetat e kohës, siç kanë qenë Wiener Press, Die Press, New Press etj. Pra nëpër gazetat, revistat e kohës, duke është paraqitur duke debatuar në një farë forme me të gjithë filozofët e kohës, muzikëtarët, kompozitorët, dirigentët, për pikpamje shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me artin muzikor. Pra bëhet fjalë për një gjeni nga Praga, i cili tërë jetën e tërë veprimtarinë dhe krimtarinë e tij e ka zhvilluar në kryeqytetin e Austrisë në Vienë. Po, profesor, kur përmendëm procesin pedagogjik, ju jeni dhe pjesëmarrës, pra i drejt për drejt në eturit metodike dhe didaktike. Keni përkthyer dhe një vepër tjetër që i dedikohet pedagogjisë muzikore që titullohet Metodika e mësimit të muzikës. Çfarë është thelbi konkretisht në këtë libër? Pra, pastaj kush është edhe autori? Ky është pra një libër tjetër që vjen me këto botimet e fundit,
një libër të cilin unë kam përkthyer nga kroatishtja nga një autor Pavel Rojko, është metodika e mësimit të muzikës, një libër që flet në mënyrë në mënyrë analitike për të gjitha aspektet teorike që kanë të bëjnë me mësimdhënien dhe mësimmarrjen në shkollat e arsimit të përgjithshëm. Pra, një libër që brenda vetes përfshin 12 kapituj shumë të rëndësishëm që prekin të gjitha temat kryesore që kanë të bëjnë me procesin mësimor të zhvillimit të lëndës art muzikor në shkollat e arsimit të përgjithshëm. Po brenda këtyre 12 kapitujve ka edhe shumë nën kapituje të tjerë ku preken pra të gjitha aspektet teorike dhe tematike, pra zhvillimi historik i dje dhënjes dhe dje marjes, raporti lëndës art muzikor me lëndë të tjera në këto shkollat e arsimit të përgjithshëm, format, metodat, mënyrat e zhvillimit të kësaj lënde, aktivitetet e nxënësve, shkrim leximi muzikor, pra shumë aspekte të cilat janë shumë të nevojshme, shumë të domosdoshme për të gjithë ata që janë pjesëmarrës në këtë proces pedagogjik, pra për studentët, për arsimtarët e lëndës art muzikor, pse jo edhe për dashamirët e fjalës së shkruar. Pra, autori është Pavel Rojko, një studiues kroat i cili punon në Universitetin e Zagrebit, një autor i cili tërë dije e ka marrë nga eksperjenca e tij gjatë jetësore dhe profesionale, duke ndjekur kurse, seminare, konferenca të ndryshme, duke marrë pjesë në për debate shumë të rëndësishme, duke qenë autori shumë revistave i veprave, po natyrisht edhe i kësaj veprës që vjen edhe në gjuhën shqipe, pra metodika e mësimit të muzikës. Po, profesor, me që hyrëm tani në literaturën muzikologjike, kam të patjetërsueshme të përmend edhe veprën tjetër, Fjalë pa këngë, mirë po kjo vepër është në edicion të dytë, të thotë është ribotuar. Mund të dim arsyet e ribotimit dhe çfarë konkretisht ka ndodhur në brendit të këtyre kopertinave, do të thonë çfarë ka ndryshuar më konkretisht në ribotim? Do kemi privilegjin të marrim vesh drejt për së drejti nga ju. Ky është libri Fjalë pa këngë, një libër që për herë të parë u botua në vitin 2013 në patronazhin e Ministrisë së Kulturës së Republikës së Maqedonisë, një libër i cili nuk ma mori mendja që do të shpërndahet aq shpejt, një libër që bëri jehon, dhe nga ky fakt u detyrova ta rishtyp librin, por edhe ato ekzemplar shumë shpejt u harxhuan, dhe kështu në bashkëbisedim me kolege, me miq, më dha një propozim që unë ta ribotoj librin në një edicion tjetër, në një format tjetër, por duke e rishikuar dhe duke ripërpunuar, duke riplotësuar. Dhe kështu, me ndimin e ca konsulenteve zemërgjër, unë librin e botova në një edicion të dytë, pra një libër që edhe tani u mirëprit nga publiku, nga dashamirët e artit, një libër brenda të cilit ndodhet një material gjithë përfshirës, pra ndemë them që ndoshtë i te kalon edhe kufit e muzikologjisë, sepse këtu ka dhe edhe trajtime filozofike, edhe pedagogike, edhe edukative. Pra, brenda kopertinave të këtij libri, ka një material i cili mund na detyroj të frymojmë edhe më lehtë, të frymojmë më qetë, një libër që mund na largoj edhe nga tymi i paqartësive dhe nga helmi i neglizhencës kulturore. Përmendet të tymin, përmendet neglizhencën kulturore, por të thoja dhe neglizhencën njerëzore. Jeni profesionisti i drejtimit mjekësor, tani do i lëm, do me thonë pak vëprimtarin tuaj, do të fokuzohemi tek diçka tjetër. Flasim për ndoqjen alarmante të aerit në qytetin tonë. Kemi si tem aktuale, si tem diskutabile, që më të thoni diçka në këtë drejtim? Kjo është një breng e jashtëzakonshme për të gjithë banorët e këti nën qilli. është brenga parësore, sepse ne balafaqohemi me çështjen kryesore, me atë që quhet ekzistenciale, që quhet piknise, që është thelpsore. Ne pra kemi problem me oksigjenin, kemi problem me ajrin. Por, gjithmonë parashtrohet pyetja, çka duhet bërë? Çka duhet bërë që ne të largohemi nga helmimi i vazhdueshëm? Unë do kisha thënë që para së gjithash, ne duhet të nisim nga vetja, ne duhet të pastrohemi nga tymi i ignorancës, nga
nga hiri i jo tolerancës, nga bërloku i papërgjegjësisë, nga aroma e hipokrizisë, duke ndezur një zjarr i cili do të sjellë më shumë ngrohtësi, jo vetëm në familjet tona, por edhe në rrethin ton, edhe në shoqërinë ton, një zjarr i fuqishëm pra që do të na afrojë edhe dritën e merituar. Por si duhet ta bëjmë këtë? Ne duhet ta bëjmë këtë me shumë përkushtim të gjithë, duke folur brenda familjes, brenda lagjes. Po ne që punojmë në procesin pedagogik, ne duhet pra të punojmë edhe me nxënësit dhe të flasim atyre për shëndetin mendor dhe shpirtëror, sepse ato në një të afërme mund të sjellin këtë pastërtinë, themi ideologjike, politike, ekologjike, të sjellin në një forme pastërtinë e mjedisit jetësor. Po, profesor, përmendet nxënësit, përmendet të rinjët. Çfarë roli kanë ato në jetën tuaj? Çfarë paraqesin studentët dhe nxënësit tek ju, pasi takoni procesit edukativ arsimor? Nxënësit dhe studentët janë pjesë e qenjes time, janë pjesë e jetës time. Unë pjesën më të madhe të kohës e kaloj me ta pranë tyre, në mesin e tyre. Ata janë njerëz qenje të qitra, janë të pastra, janë me shumë energji dhe natyrisht që të gjithë këtë shëndet dhe të gjithë atë gjallëri, ata e reflektojnë. Dhe më pajisin edhe mua me fuqi, me guxim, por në anën tjetër, unë ndjehem edhe pak i brengosur për ardhmërinë dhe për fatin e tyre, sepse në sërish them që unë shikoj me dioptrinë artistike dhe dëgjoj përmes frekuencave të artit. Po, mirë po, profesor, si një artist, çfarë ju pengon më tepër? Do të thotë, çfarë pengon një artist në punën e tij krijuese? Çfarë shqetëson në punën e tij interpretuese, do thoja? Artisti është kundrues i bukurisë ideale. Artisti është ai që mundohet të sjellë dritë në thellësinë e zemrës së njerëzit. Artisti është zëri i kohës së vet. Artisti është ai që i kap shpejt edhe pjesët, edhe tërësitë. Pra, artisti në anën tjetër them që artisti është i lodhur nga këto devijime, nga këto degradime, nga ignoranca, nga shpirt ngushësia, nga kryenësia, është i lodhur edhe nga auditori patologjik. Pikrisht. Profesor, për para se t'ju falenderoj për prezencën tuaj, do donim të dinim se cilat janë aktivitetet e ardhshme në veprimtarin tuaj. Pra, çfarë keni në agendën tuaj, cilën veprimtari të radhës? Unë mendoj që brenda 2-3 javësh, pra në fillim të janarit, në qendrën informative kulturore në Shkup, të bëj promovimin e librit të 5 nga cikli atyre e përmledheve me këngë korale. Libri, cili është përkrahur nga qyteti i Shkupit, një libër që titullohet Dëgjo këngën dhe haro brengën. Dhe shpresoj që pasi ta definojmë orarin e këtij aktiviteti për urues, që bëjmë edhe ftesën zyrtare edhe juve dhe institucionit të juaj. Po, profesor, faleminderit shumë që ndarët nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin tonë dhe na nderuat me prezencën tuaj sot. Faleminderit. Atëherë këtu kemi edhe librat, të cilët profesori sot na i ka sjellë në emision. Unë do t'ju shkruaj ca dedikime dhe do t'ju falenderojmë për ftesën që më bëhet në këtë emision. Ndërkaq që unë e shfrytëzoj derisa profesori i bën ato dedikime, unë do të lexoj disa pjesë nga pjesë të librit Fjalë pa këngë nga vetë autori Bekim Ramadani. Zgjedh disa nga fjalit, çdo muzikë vjen nga Zoti. Muzika është komunikimi në mes të Zotit dhe shpirtit. Kush e njeh të fshehtën e toneve e njeh edhe të fshehtën e universit. Mesazhi i muzikës nuk duhet të jetë asgjë tjetër përveç se madhështia e Zotit dhe ringjallja e shpirtit. Zoti më tregon se si dëshiron të tingëlloj kjo muzikë dhe ju e merrni ashtu siç do ai. Atje ku ndërpritet biseda, atje fillon muzika. Pra ishim këto disa nga thënjet, ndërkaq vazhdojmë të lexojmë edhe disa nga thënjet e tjera. Muzika është një gjendje që edhe atë që s'është e bukur e paraqet përmes anëve të saj më tërheqëse. Do të më vinte keq nëse me veprat e mia do të mundja vetëm t'i argëtoj njerëzit, sepse dëshiroj që ata, duke i dëgjuar veprat e mia, të bëhen më mirë. Vazhdojmë me thënjen tjetër, nga të gjitha artet, muzika është më afërt dhe më përkryese.
Muzikë dhe dashuri. Muzika duhet mund të shërbejë në mënyrë të shkëlqyeshme qëllimit visnik për paqe e në mes të njerëzve nga e gjithë bota. Asnjë art nuk vepron mbi njeriu aq drejt për drejt, aq thellë sa muzika, pasi që asnjëri nuk na e tregon aq thellë dhe aq drejt për drejt fytyrën e vërtetë të botës. Këndoni gëzueshëm, këndoni hareshëm, që të ndjeni gjithmonë në njëri dashës. Këndimi është gjuha e dashurisë. Pa këngë, dita asnjëherë nuk do të përfundonte. Pa këngë, njeriu nuk do të kishte miq. Pa këngë, rruga asnjëherë nuk do të lakonte. Edhe njeriu me vesh fare pak muzikal entuziazmohet nga muzika e bukur. Muzika duhet të ndezë zjarrin e shpirtit njerëzor. Muzika ka qenë çdo herë ushqim i dashurisë, kurse dashuria ushqim për muzikën. Në muzikë, sikur edhe në dashuri, duhet të jesh i sinqert. Nëse muzika është ushqimi i dashurisë, luaje. Dhe kjo thënie e fundit ishte nga William Shakespeare. Preshim këto disa nga thënie të publikuara në fjalë pa këngë për artet dhe muzikën, pra autorit të cilës është profesor Bekim Ramadani, cilin sot e kemi mysafir në emisionin ton. Pra ishte një privilegj shumë i madh që sot në emisionin e pasmëngjesit të kishim profesor Bekim Ramadani, një njerëz i cili është i takon faktikisht botës së muzikës, botës së artit, pedagogjisë gjithashtu dhe botues librash. Profesor, falenderit shumë për këtë dedikim, falenderit edhe njëherë për kohën që dhatë për ne. Falenderit, suksese. Falenderit edhe për dhuratat kaq të bukura. Atëherë të nderuar, vazhdoni edhe ju të qëndroni më tutje me ne, pason bloku muzikor për t'i haruar sa do pak hallet dhe brengat e javës që lam pas, pasi që si që thot një fjale urtë, brenga e shkuar është brenga e haruar. Dua kujtoj edhe njëherë që sot në emision kishim profesor Bekim Ramadanin, dërkaj që është faktikisht muzikolog, pedagog dhe botues librash. Vazhdoni qëndroni dhe më tutje me ne.